Ditët me diell që ofron pa fund dursi, bëjnë që të lakmohet deti, por kjo nuk i pengon as pak të vizitorët të vizitojnë dhe sitet arkeologjike dhe historike të qytetit. Në mënyrë individuale apo me grupe, amfiteatri mbetet ndër objektet më të vizituara në Durrës. Të ardhur nga Gjermania, Australia, Republika Çeke, Holanda apo vende të tjera, ata shprehen të kënaqur nga ajo çka ofron ky qytet. Oh, I liked it. Beautiful. Vi nga Gjermania, kam qenë edhe një herë përpara 15 vitesh. Më pëlqen çdo gjë. Çdo gjë këtu duket shumë mirë. No, it's very interesting. I like it. I'm from Czech Republic. Ne vim nga Republika Çeke, vim për herë të parë dhe më parë nuk dinim asgjë për Durrësin. Këtu mësuam për amfiteatrin dhe kjo po na pëlqen shumë. I like what was here, like gladiators, you know. Nice. It's a nice place on the ocean. See? Ne vim nga Holanda, për herë të parë në Durrës, po qëndrojmë në një hotel në Tiranë dhe gjërat janë okay. Çmimet janë shumë të mira krahasuar me ato që kemi ne. Perfect. Yeah, perfect. For us it's cheap. Guita që i shoqëron thotë se interesi i turistëve që vijnë nga Austria dhe Gjermania për të vizituar vendin tonë është shtuar dhe vetëm agjencia me të cilën ai bashkëpunon do të sjellë gjatë kësaj vere më shumë se 50 grupe turistike. Ky operator turistik që kemi ne, domethënë që punojmë, ka mbi 50 grupe që janë të gjitha nga mbi 45 veta, domethënë. Po ka Austria, ka të tjera. Gjatë gjithë verës të vizitojnë. Pa diskutim. Po gjithë tregu gjerman, domethënë është i pa ezauruar, kur i thon fjalës, është pa fund, ka plot. Turistët krahas interesit për të njohur me bukuritë natyrore, shprehin interes për të njohur dhe me kulturën, mënyrën e jetesës së shqiptarëve. Ky është një grup austriak, ka ardhur para një jave, erdhën nga Titogradi si fillim për të treguar edhe si program. Vizitohet Shkodra, Maqedonia, pastaj Tirana, Vlora, Ardenica, Apollonia, Vlora, pastaj Porto Palermo, Himara, Butrinti, Gjirokastra. Çfarë interesi kanë shumë? Çfarë pëlqen? Këta janë është grupi thjesht, me të drejtën, po vijnë shumë, çdo grup gjithmonë nga, do të thonë janë tre grupe që janë paralel nga Austria që vijnë nga 45-50 veta. Këta interesojnë për historirat që tregojmë ne guidat, do të thonë për shqiptarët, kush janë shqiptarët, kush janë paraardhësit e shqiptarëve, me çfarë janë marrë ose çfarë pjesë arkeologjike i intereson jeta e shqiptarëve, si jetojnë shqiptarët me sa i kanë të ardhur atyre, si ja dalin. Probleme më tepër intereson, këtyre intereson më tepër problemet që kemi ne sot, ditë të sotshme. Shtimi i grupeve të organizuara turistike ka nxitur nevojën e guidave, kryesisht atyre që flasin në gjuhën gjermane dhe spanjolle.